Restorantet në Itali janë rikthyer të shërbejnë në ambientet e brendshme për herë të parë, pas shumë muajsh teksa autoritetet kanë zbutur masat kundër Covid në mbar vendin. Për pronarët e bizneseve, por edhe për vetë klientët, rikthimi në normalitet përbën një çlirim të shumëpritur. Në restorantin Roman Çeko dhe Lina, tavolinat në ambientet e brendshme ishin pjesërisht bosh, pasi klientët preferojnë të shfrytëzojnë kohën me diell në prag të festës kombëtare të së mërkurës. Për rezidentët Gaetano Amenta dhe Armando Matoni, të ngrënët në ambientet e brendshme në rehatinë e ajrit të kondicionuar, ishte një kënaqësi e munguar në muajt e fundit. Po ham brenda sot pasi është disi e bezdisshme të ushqesh gjithmonë jashtë me njerëz që kalojnë dhe zhurmën e makinave. Brenda është një atmosferë më private se sa të qëndruarit jashtë. Pronari i restorantit Çeko dhe Lina tha se pavarësisht lirimit të masave, rikthimi në normalitet është ende larg periudhës së para pandemisë. Për momentin nuk jam shumë optimist, por shpresoj që gjendja do të përmirësohet. Sigurisht që tani mund të punojmë më tepër, por për shkak se kemi ende rregullin e tavolinave të limituara, nuk kemi mundur të bëjmë më shumë. Shpresoj që njerëzit të fillojnë të besojnë pak më tepër tek vaksina dhe të ndihen më të sigurt për të dalë jashtë dhe të rikthehen kështu normalitetit. Pasi kur e ke lirin nuk e vlerëson, por kur të hiqet, atëherë ti kupton se çfarë do të thotë liri. Italia, shteti i dytë pas Britanisë për numrin më të lartë të viktimave në Europë, po vëren një ulje të konsiderueshme të rasteve dhe fataliteteve, kjo fal procesit të vaksinimit. Tre rajonet më të mëdha në vend janë kthyer në zona të bardha, ku në fuqi kanë mbetur vetëm masat e distancimit social dhe mbajtja e detyruar e maskave në ambientet publike.